drama dhe një serë dhe një video të re. Sot vendosa të bëj një vlog. Nuk është një video që e bëj shumë shpesh, por pas ndoshta do ju pëlqej dhe nëse po më lini like në mënyrë që të bëj më shpesh. Sot është 10 mujori për Eri, ka marrë këtë shkopin për selfie ose ka malecin kur bëj video dhe po e përplas. Forca mami, bëj zhurm. Se sot i rritur, e një muaj më i madh. Peter, që po bën ti? Ha? Hajde në thonë një fjallë njëherë. Sot kam su të thoj gracia. Në thane, e përse i ti dy herë pas ja tha shumë, se se po merë të quqën kër u zhju sot në mëngjes, dhe pse u zhju ka fjetë dhe u zhju për sëri, dhe në zhju kanë gjumi parë, dhe ma jetë të mua quqën dhe jetë të pasaj vedës, dhe kur ma dhe një moment i tha shumë gracia, dhe tha dhe kë gracia, tha përse i ti dy herë. Në shumë nuk është një arritë shumë më madhe, por avash avash, do më sajnë fjale. Ate ora është 11:25 minuta, unë po ngrihem tani ti bëj për të ngrënë diçka për Erik edhe për ne. Dhe të shot bëj diçka dhe pse jo, t'ja tregoj edhe juve. Atëherë, erdha në kuzhinë që ti bëj diçka për të ngrënë. Sot dua ti provoj ca qofte me salmon homogenizues, duke qenë se kam ende ca kavanoz që më kam ngelur. Dua t'ja shfrytëzoj, se duke qenë se tani kam filluar t'i provoj copëza, do të thënë ha mish ose peshk, tamam të freskët. Kavanozët kanë ngelur dhe nuk dua që t'i flak. Që do ja provoj këtë recetë, do ja tregoj, deza dhe furrën, dhe do i bëj dhe ca perime të zjera. Besoj se i mjaftojnë kaq, pastaj nëse të pron diçka, ja lëm për darkë. Atëherë këtu vendosa perimet që të zje në avu, vora karota dhe patate, i le të zje rreth 15 ose edhe 17 minuta në mënyrë që të zbuten sa më shumë, duke që në seri tani po i ha me copa dhe dua që të jenë të buta. I vëmë edhe kapakun, i lëmë këtu. Atëherë, dërko që po bëhen perime dhe po ngrohet furra, se mova dhe lomën, në dhe të tregoja këtë tëndin që kemi krijuar për Erik. Metin një kam treguar dhe në stories, vazhdo një gjatë dhe në fund, po ende nuk dim ku ta vëm fashëtojnë e djarit, pra ndaj kemi lënë këtu, kemi vënë gjithë pupatset e veta, sepse tashme nuk e ndëroj do të më aty, sepse lërë që leviz, po e ndëroj më mirë në krevat, sepse më duket më komode. Ja sa bukur kemi krijuar këndin, më pëlqen vërtet shumë. Eri ka lomën e tij në fakt, por shumë larg nga lloma jonë, më thon duhet kaluar gjithë korridori, gjithë salloni i madh. Do të bëj maraton sa herë mund të zgjohet, kjo që kemi kohë një herë. Edhe tregoj edhe këtë gjën e bukur që kemi pas bler para ca muajsh, po ende se kemi pas gjithë ose nuk dini me kuptimin e emrit. Kishe edhe dhe emra, dhe gjithë të shëqyrë dhe Erik me K, sepse zakonisht të shruajn me C, por ka marë modë dhe këtu kote fundit me K, dhe pra ne dhe ne vendosim me K, sepse na u dukte më ndërkomtar si emër, nëse keni pyetur ndoshta dhe vetë, sepse ja kemi vendosur me K dhe jo me C emër, dhe është vërtet shumë shumë që e bukur. Dhe kjo që është te i pare bukur. Tu është krevati barra koshi lodrave, që helë gjitha lodrat e veta. Dhe këtë janë qokolatat e mija që ruajnë kur kam nevoj, kur më bje shëqeri. Dhe ja, dje sistemova në fakt edhe këtë pjesën këtu, të libraris, që ishte bërë një rëmu ishë mbushu me edhe dhe gjëra, dhe si që shikoni këtu mungon diqka, mungojnë ato panorama që zakonishe shikoni këtë videot, sepse Eri tani duke qënë se gljetë në këmë kuptohet edhe ja ka rritur, i kapë dhe i ka hedho që tha po bra pa krevati dhe duhet i marim edhe lësë që do i vendosë më, sepse gjithë që i kapë, po duhet heqë dhe këto gojza sepse ka ngelur si bubureca. Kemi dhe qirim për 10 mujorin, dhe i kemi marrë dhe një torta kulore, sepse nuk e të bëra vetë në faks ferale, dhe të lumbacat me numërin 10, 1 dhe 0, zakonisht dhe muaj ja merë një mga të të mëdajat 1 meter, nëse keni parë dhe në ca foto që vendohen në storit, po a i dyqani kër i marim zakonisht është mbyllur për momentin, dhe i mora këtë të supermarketi, janë 35 cm të vogla, por hajt më mirë se asgjë. Janë, kemi parë dhe në internet, o nuk ishte ngjyrën që donim ne, ose nuk vini, sidomos nuk vini në kohë, sepse vini në fund të qershore që nuk ka dueshin gjë, kështu që.
më mirëfto se sa pasgjë. Atëherë, tani kthehemi gatimit. Për të bërë qoftet me salmon, na duhet një verdhë veze. Kjo fillot, unë ja kam provuar në muajin e 9. Një homogenizue salmon, mund të përdorni edhe një lloj peshku tjetër që keni, po unë do përdor këtë. Dhe pangradato, buke thekur dhe bluar, si quhet, se nuk është, nuk e di as ky paketimi i saj, po. Ja si është. Edhe i bëjmë të treja bashkë. Pangratatu i kam shtuar rreth 4 lugë gjethe, gjithsesi shikojni ju që të bëhet konsistenca që mund të përpunohet me dorë dhe të formojmë topa të vogla për të krijuar qoftet. Okej, okay, formova dhe qoftet tona, qoftet për Erik në fakt, dhe do i fus tani në furrë në 200 gradë për 10-15 minuta. Do shohim pastaj rezultatin. Mund të jenë çik shumë në fakt për një vakt, duke qenë se i bëra dhe pak perime, por ato që teprojnë, doja lë pastaj doja ngroh për darkë ose shoh se çfarë mund t'i bëj pastaj. Duke shfrytzuar dhe furrën që është e ngrohtë, duke qenë që mos ta ngrohej më tepër për 15 minuta, bëra edhe një tavë me perime për ne të rriturit, që ca perime aty copa çdo lloj dhe i bëra bashk. Dhe ja hoqa qafe dhe drekën. Prova të shtoja përgëzimin e burrit sepse vdes për perime. Maron për to. Jo, besha ka. Si ka fare qef, po. Qfar gatuan gruaj, haj. Ja dhe dreka për Erik është gati, e di se shumë, por që të proj, pasaj do shohë se qfar mund t'i bëj në dark, atëherë pra tu janë karotat dhe patatet të zjerë në avu, kam bërë që kështë shumë, që do mos patatet, por okej, okay. Dhe qoftet tona. Ja si dollën. Në provova i qikë dhe kishë shie gotat mirë t'imaginosh që janë pa krip, kuptohet. Okej, okay, tani, dhe ha. Duke qenë se kam i jap të haj vetë, marrë sa mundet, i kam marrë këtë si tip për parëse, në fakt për kur vizaton që mos bëhen pis, për pak të në shumë mu bëhen pis robat, dhe bëhen gjithës si dhe për parëse në tonë, dhe nisim të hamë. Ah, ti që ka për mami? Që ka për mami për Erik? Dhe i provoshit? Kam qitë patate? E mirë? Okay, patatet janë bërë për të bërë pure. Ja, provo hajme me mami. Meni që tora. Ok. Nuk i do. Qip qip mami? Duke si shia. Okej, okay, ne shini pas pak. Okej, okay, ne nga gëmë dreke. Kuptohet jo të gjithën se pësi ishte qikë shumë. Pyrse tjetës që ta të mundohem t'i bëjmë në një gjë në darka njerë dhe në këdoma, se Erika për të bërë gjumin e drekës që bën pas buke. Erik? Qa? Të lëmë pak ma më shuratin? Së kam blarë e nda suratin. Shuratin e bukur, shuratin e bukur. Ma kush më bën 10 muaj sot? Kush? Kush? Ti? Kri qa mama? Qa, do bëm kap telefonin. Okej, ta? Si do një, ta ta? Ta e mami të shi, ta e mami të një. Ha, jema mirë të shi, mere shkopin. Nuk bëje këtë, e? Po që doje pra? Kënë të babi, pësë kënë të babi. Sot të shko vërtet që me mirë, e apse kam gjerë me kam jashtë, me krah jashtë. Ta i këtë taj do mundem të avë në gjumë, ndërkohë të shodhe perime që kam në furë, se... Pos me digjerë.
ka një aromë shumë të mirë, sa që dhe burri që nuk i pëlqen fare perime, tha që është kjo aromë. Po normal, kur gatuan gruaja me dashuri, si thoni ju. Ja, dole më dhe 2 sekonda këtu, me dritare. Eri, ku për bërë me dorë, eri gjyshi? Tërkohë që Erik po luan pak dhe t'i kaloj që i kushimi. Ciao! Dhe bësi unë nuk shikon. Përgatite këtë tabelen. Nuk ka pasur numra kjo kur e bleva, se nuk i kisha kontrolluar mirë dhe mungon të një i, pra dhe vendosa një pikë çuditse dhe ktheva mbrapa, duke si i me pikë. Çuditse të tata! Këtë kam bler në Amazon, sepse me kanë pyetur shumë nana dhe herë të tjera. Në çdo gjë blej në Amazon. Ja dhe numrit, i them burrit ta fry. E po se të tipu nështë të ebay. Ha? E se që tipu nështë të ebay. A, po, në thot burri në Shqipëri punoja të ebay. E vërtet, punoja të ebay, dhe se ishte më mirë në faktë se të punoja për Amazon, pakten për mu. Pëse kështu për të bler, bler, blek e Amazon. Ciao! Qa po bënë? Ka burri në televizor mami, ma. E si, qa po bënë ti? Dhe me dalë darda? Se ti kënë gjithë më ato qëra për vogla? Eri, ku dhe me shkuti? Kërkohë bën edhe perime tona. Faktë në këshu duke si ku janë të bëra. Dhe ta një do i provojmë. Këshu nga pamja duke në vërtet shumë shumë të mira. Okej, me hëngë në bukë. Më ndam të klasë me zëtë ule sepse ty qunat e një. Eri ku zgjoa. Tani po përgatisim vendin për t'i bërë foton. E jo kemi edhe tortën me 10 qirin. Kujdes të mos digjesh, mami. Shpova pak zero në dhe po shfryhet. Të bëjmë foto shpejt e shpejt. Tanti auguri a te. Tanti auguri a te. Tanti auguri a Erik. Tanti auguri a te. U doqë. Bravo, babi! Oh, e fiku, mami? Oh. Kudes, kudes, kudes. Ta, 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 ta. Ashtë torta i, ma jo. Për le ta preku në torta. Ta qërit mos... E sigur që të marrë në qërit. Tote, mama, torta. Put një mon. Bravo, Erik. E la mama pulishe poi per terra. Ebe. Së kif shi, mami, thuj sot, që që? Jo, jo, kam shi harova, ma. Para dita. Oh, oh. Që piu? Piku torta. Ku jemi prap? Ha, mami. Ashtë bok pis me tort, të da bën, që që se nuk e fut, oq! Sa po thërë nuk e fut dorën në gojë. O, Erik. Uj bukri. Nëzori pun mamit, të shion, sa të pastroj pak këto, pas të do dalim i gjiro por, se të shkoa shumë e mirë. E do ju marrë me veta. Iko. Iko! Mundum të bërëm dhe një fotë të rebash, po me e ka të tërgjët dhe e u bërëm gati për të dalë, që tërgjët dhe i fustan që kam blerë në Amazon. Êshtë shumë shumë i bukur. Ma më përqenë këtë gjëra. Fak ma ka ble burri, u që dita, sepse e si ka që e fustanit e gjatë, do atëm të shkurë dhe të ngushtë. Dhe ka pas që ma kishtë të blerë, është, wow! Ma më përqenë. Po ju, hajde dalim të një. Më të shikon një lomë nëse është rëmuj. Dhe pasaj, pasaj. Ja ku jemi këtu jashtë. Kiri, e kështë bërë si... Ka do pizza jollë që... Kemi babin këtu që përna nxjerë karocën.
Sa doći Giro, kje shim dare dhe policit aty që po kontrollojnë, isha asa thë në gjërë, që si afër shpisë të levizim. Se kështu jemi të regullt, ne. Të bëm, babi. E shumë vapë. Më thonë një qam me rip a fare e zhvallë për të. Ta-ta! Erik, ha mami. E kam një t'i karoca. Oh, si foglin. Erik që po hap biskote. Marron për biskota. Erik, ciao mami, ciao. Ne jemi ende Giro, marrëm edhe një akullore. Çfarë ka Erik e dora? Erik i mora një nga to mixed frutash. Mele. Ishte sipër, po më të si e mora. Rrëllë të mërja dhe e blemë për sëri. Oke, se jam me një dorë që maj telefonin, me një dorë që është i karoce, ose buri po flet në telefon. I ja, hiqë, ne po vazhde një gjithë në tonë. Dhe ja, pyetja kruçale. Dhe mërë, për zdo video me mu? Për zdu? Po të ndole në video? Të ndole në video? Për zdu me mërë në video? Po të ndora? Po të ndora të ndash? Të ndash? Tada! Jo, kështë të det, ka i nartë me dalë me fole, drije... Lek, lek! Do lek, tja po lek! Pagojona. That hair, pra. Ne përvojshdojmë akua me Giro, përndalem i pak gjithë kënda aty që të hajë Erik frutat. Be, besa që ta mbyllin ta një vlogun, se nuk kam asë që të tregoj. Edhe nuk do të të bëhë shumë i gjatë, se pasaj bëhë atë e për i mërgjitëshë. Falem dhe. Së nga tërën e fjarë frimë. Falim deri që më ndoqë që deri në fund, pra ta që më pan deri në fund. Më të arroni t'i lini një like, nëse këto tipologi video që ju përqenë, se do bëjmë më shpesh. Dhe t'i bëni si të mos subscribe kanalit. Nuk e dhja po më shikoni, se kam gjithë i mraba, po duke më thjesht një... Një shumë një gjëzë dhe, sotë. Gjithë më përshën dhe ti. Më ndalohem shumë i barë. Po ti e barë në bluzë e më tru. Si që më shtorë. Oke, pra mama, edhe një faleminderit. Dhe shihemi me një video tjetër, shumë shpejt. Erik, ku i qa, mami? A qao. Ka ndorë shkopin e akullores. Shkopin bosh, kuptohet. Miru pashem.